to stay in the sky. Këtë qasim për hipokondrin, apo ndryshe frikën nga sëmundjet. Gjithmonë është ajë mendimi që çka nëse kam një sëmundje të rrezikshme dhe mjekët nuk po mund ta gjejnë. Fillojnë të kenë mungesa në punë për shkak të angazhimeve të tepërta nëpër spitalin. Tri javë me kanet pa flenjtë dhe jam lutë. Nëse ki besim, ki vullnet, edhe më fund ta nëse thot zotit, ti pështon. Ka njerëz që më shefin së mundjen edhe nuk duan të kontrolohen. Ma ne e kom marrë vesh që është leukimi. Edhe u kum pak shok. Romeo e Julieta, them se nuk kemi shembuj sot, për ata dhe na dështojnë dashuri se janë çështje deklarimi. Mund të kthehet dashuria ndoshta 2-3 herë me personin e njëjtë. Vini kohë që të na dozojë mjeku nevojën për të qenë pak të dashuruara. Dashuria ekziston. Gjithmonë ka më ekzistuar. Çfarë do të bëje për hir të dashurisë? A pendoheni për ndonjë gjë në jetë? No, you don't mean not a thing at all. S'kena bo ma ti do. Takes to set me free. Tuk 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 tuk